Në 6 bashki të qargut Korçës, evidentohen shifrat larta të personave të papunë dhe familjeve me ndim ekonomike. Vetëm muajin e fundit, sipas të dhënave nga Drejtoria Rajonale Punësimit, në nivel qargu janë regjistruar 5530 punë kërkues. Bashkia Pogradecit mban numrin më të lartë të papunëve, edhe pse një qytet turistik me potencial të madh zhvillimi. Këtu kush ka mik, kush ka shohim, po kush ka mik, këtu sundohet tjetri. Prandaj këtu është ka mbaruar ky vend. Po qarë punë këtu, vetëm për këto sezonet lokale, sezonale. Po për të rinjtë, ka alternativa? Jo, ja, për të rinjtë nuk ka shpresë. Problemi kryesor është kjo, se në një vend tjetër ka pagesa më të larta. Se marëm shumë jashtë, për në shkojnë. Këtu merë 20.000 e 15.000, jashtë merë edhe 50 në ditë. Më pas renditet bashkiet e Vollit, nëse krahasojmë numrin e të papunëve në proporcion me popullsinë, shkaki nivelit lartë të paponësisë janë vendet e kufizuara të punës në sektorin privat dhe publik dhe pagat e ulta, të cilat kanë sjellë emigrimin e të rinjve. Si i thoni fjalët e urtë, të rash kemre kalit pa mezi të gjesh një vend pune. 20.000 banor rreth i Devollit për të punësuar 300 vende pune ka. Po të tjerët ku do vinë? Gjendja ekonomike nuk është e mirë, po edhe vetë nuk përpiqen shumë që të ngrenë ekonominë, mos marrë kurbetën si që kemi marrë ne, që kurbeti sa do i mirë tjetë, është shumë i vështirë. Për shkak të paponësisë në rritje, sot në qarkun e Korçës kemi me mira familje të varfra, si pas të dhënave zyrtare, në Pogradec 4500 trajtojnë me ndim ekonomike, në Maliq 2376 familje, dhe në Devoll 1127 familje trajtohen me ndim ekonomike.